Në seancë gjyqësore për vrasjen e Santiago Malcos ka dëshmuar Muhamet Duka, babai i akuzuarit Leonardo Duka. I thirrur nga mbrojtja, ai ka deklaruar se nuk ka njohje personale me viktimën, apo të përfshihet në ngjarje dhe se nuk ka pasur dieni për ndonjë konflikt mes djemve të tij dhe personave të përmendur. Ai theksoi se është marrë me biznesin e vet dhe nuk është përfshirë në jetën shoqërore apo aktivitetet e të birit. I pyetur nga avokatja, ai njihni shtetasin Santiago Malco, Duka shprehur se nuk e njoh dhe nuk kanë pasur asnjë konflikt. Me sa di unë, as djemtë e mi nuk kanë pasur konflikt. Në dijenin time, nuk e di nëse kanë pasur probleme me Ervis Martinaj. Unë nuk e njoh. I pyetur nga prokurori nëse e njeh Aleksandr Maxhakun, Duka u shpreh se është një pijim djali i motrës, e tharrasin Leksi Alex Varet. Kam shumë vite pa e takuar, thoj se 6 vite nuk e di ku është. Dritana Gajin e njoh, është nga vendi ynë. Një stërmbese jona e ka burr, e kemi deri diku tonin, nuk është i huaj. Dritanin e kam parë, djemtë e tij si çunat e mi që rrin. Oltion Lokon e kam parë, e njoh nga lagja, i ka pas banuar në Shëngjergj. Olti i thërisni shkurt, nuk e di se me kë rrinte nga çunat.